Comente un gjilit. Të dashur më Krishtin dhe miqtë un gjilit, sot lexojmë nga un gjilit si pas Johanit, kapitulli 1, vargje 35-52. Të nesërmen, Johani po qëndron të sërish ati bashkë me dy prej dishepëve ti. Tu na flitet për Shërnjohan parense dhe pakëzor, i cili po qëndron të me dy prej dishepëve, e emrat e cilve na thuan më poshtë, dhe ai po qëndron të në lumin e Jordanit. Dhe kur pa Jesuin që përkallon të tha, ja qingji i Perëndis. Shërnjohan parense dhe pakëzor ishte profeti i fundit i cili paratha ardhin e Zotit Krisht si Mesian, dhe aq më tepër ai e pagëzoi atë në lumin Jordan dhe e rrëfeu si qingji Perëndis që merr mbi vete mëkatet e botës. Përsëri në këtë ditë kur ai e shikon thot ja qingji i Perëndis. Shënjohan parënsit dhe pagëzor bën këtë dëshmi duke referuar shkrimit shenjë dhe kemi këtu te profeti Isaia i cili na flet për shërbëtorin pësimtar të Perëndis që mban mbi vete mëkatet e popullit dhe vuan për to si një qingj që nuk bën zë tek ata që e therin. Dhe referohet edhe historisë së daljes së popullit Izraelit nga Egjipti dhe ata urdhëruan që të marrin një qengj dhe ta therin dhe me gjakun e tij të lyejn shtyllat e shpive që kështu ëngjëlli i vdekjes mos i prekte fëmijët e paralindur të Izraelit dhe kjo do të ishte ndëshkimi i 10 për popullin e Egjiptit dhe atëherë ata do të lejoheshin të largoheshin nga sklavëria faraonit dhe nga toka e Egjiptit. Kështu Zoti Jezu Krisht kishte ardhur si një qingj për të marrë mbi vete mëkatet e popullit dhe aq më tepër për të na shiruar nga tirania e djallit dhe nga bota e mëkatit nëpërmjet flijimit të tij vullnetar dhe pa u ankuar tek ata që do ta kryqëzonin. Dy dishepujt kur dëgjuan çfarë tha Johani i shkuan pas Jesuit. Pra ishin dy nga nxënësit e shën Johanin, parense dhe pakëzor, të cilët e lan mësusin e tyre dhe shkuan pas Zotit Jezu Krisht. Patjetër që ky ishte edhe qëllimi i gjithë shërbesës së shën Johan parense dhe pakëzor, që Zoti Krisht të lartësoj edhe ai të ulej, dhe ky duhet të jetë dhe qëllimi i të gjithë shërbëtorëve të Zotit, klerik e laik, të cilët mësojnë njerëzit për Perëndin, për Zotin Jezu Krisht, nuk duhet i mbajnë ata për vete, por duhet i çojnë tek Zoti. Dhe vargu 38 thotë Jesuj u këthyë dhe kur pase po i shkonin pas, i pyeti, qëfar kërkoni? Ata i thanë, rabi, që do thotë mësues, ku banon? Pa tjetër që Zotë Jezu Krisht nuk i refuzoi dy nga nxënësit e Shënjohan parense dhe pakëzor, por i pyeti, qëfar kërkoni? Zotë e dinte qëfar ata kërkonin, por Zotë i bëri këtë pyetje që ata në liri të plot të shprenin dëshirën e tyre. Dhe ata i thanë, rabi, që do thotë mësues, ku banon? Pa tjetër që ata nuk doni thjesht të shkonin mbas Zotit Jezu Krisht thjesht për një takim të rastit, por donin të qëndronin me atë atje ku ai banon. Kështu duhet të jetë edhe me neve, përse Zoti Krisht na thot çfarë kërkoni dhe ne duhet të shprehim hapur dëshirën për t'u takuar me atë, për të qëndruar bashkë me atë, atje ku ai banon. Dhe vendi ku banon Zoti sot është kisha. Prandaj, ne shkojmë në kish për të takuar Zotin dhe për të qëndruar me Zotin. Dhe vargu 39 thot, Jesu ju tha, e jani dhe shini, ata shkuan pan se ku banonte dhe atë ditë qëndruan me të. Ora ishte rreth 4 e pas ditës. Pra, Zoti thot, e ja dhe shini. Pra, njeriu nuk duhet të rriqet vetëm nga fjalët, por dhe nga përjetimi. Dhe ata shkuan dhe qëndruan me Zotin Krisht, patjetër në një vend të varfër ku ai banonte ndoshta në një pjesë të shkretirës dhe qëndruan me të. E njëjta gjë ndodh edhe me ne, përsëri siç thash, Zoti na thot edhe ne, eja dhe shini, dhe ne duhet të shkojmë në kish dhe të shikojmë ato çfarë bëhet aty dhe kështu neve nëpërmjet adhurimit, nëpërmjet mistereve të kishës të bashkohemi me Zotin. Dhe mund të themi që orët që qëndruan ta dy dishepujt me Zotin Krisht ishin orët më të bekuara dhe ishin njerëzit më të privilegjuar të gjithë njerëzimit, sepse ata ishin duke e qëndruar me atë që krijoi njerëzimin dhe aq më tepër me atë që erdhi për ta shpëtuar njerëzimin. Edhe orët që neve qëndrojmë me Zotin në lutje dhe brenda shtëpisë së tij, pra flasim vendi ku banon Zoti, flasim për kishën, janë orët më të bekuara
të jetës së çdo besimtari. Vargu 20 thot, Andrea, vëllai Simon Pietrit, ishte njëri prej atyre të dyve që ndoqën Isujin. Pra, këtu na tregohet tashmë se kush ishte një nga këta dy shepujt. I pari ishte Andrea, i cili ishte vëllai i Simon Pietrit. Dim që Andrea dhe Simon Pietri ishin vëllezër me njëri tjetrin dhe ishin peshkatar. Por i dyti nuk na thuhet dhe i dyti është Shën Joani apostulli dhe ungjëllor i cili ka shkruar dhe këtë ungjill dhe ai nuk e shkruajti emrin e tij për hir të përulësisë. Por më poshtë lexojmë. Pasi dëgjuan çfarë tha Joani, ai takoi të parin, vëllain e vet Simonin dhe i tha: "Gjetë mesin, do të thënë Krishtin." Pra, nga mësimi i Shën Joan parënsi dhe pagëzor dhe nga qëndrimi me Zotin Krisht, Andrea ishte i bindur se e kishte gjetur Mesian. Kjo na vlen edhe neve duhet të jemi të mësuar nga dhjata e vjetër dhe nëpërmjet një lutje direkte drejt Zotit Jezu Krisht dhe duke mësuar për atë në kishën, ne formojmë besimin e vërtet se Zoti Jezu Krisht është vetë Zoti dhe shpëtimtari ynë. Dhe patjetër, kjo është një gjë shumë e bukur, një gjë shumë e gëzuar që njeriu nuk mund ta mbajë dot për vete dhe patjetër duhet ta ndaj me të tjerë. Por me kë duhet ta ndaj? Në fillim duhet ta ndaj me njerëzit tanë të familjes, ashtu si edhe Andrea vajti e ndavi me vllajën e vet, me Simonin. Dhe i tha, gjetë Mesin. Patjetër që kjo gjë e tronditi Simonin sepse për Mesian ishte folur prej mira vjetësh, ishte folur që në kopshin e Edenit, pra na ishte thënë se si nga fare grua do të linte një djalë që do t'ia shtypte kokën djallit, na ishte thënë tek Abrahami, ku nëpërmjet farës së tij do ishin të bekuar gjithë popujt e botës, na ishte thënë tek profeti Mojsi, i cili thoshte që mbas me do vi një profet ashtu si unë dhe atë duhet dëgjoni, na ishte thënë tek mbreti David, na ishte thënë tek profetët, na ishte thënë edhe nëpërmjet Shën Joan parencit pagëzor që është profeti i fundit. Prandaj kjo e tronditi Simonin dhe ai pranoi të shkojë të takojë Zotin. Vargu 42 thot, pastaj e çoi atë te Jesui i cili sapo e pa i tha: "Ti je Simon, biri Joanit. Ti do të quhesh Kefa, që do thot Pjetër Shkëmb." Por sapo Zoti Jezu Krisht pa Simonin, nuk priti që ai të prezantoi, por i tregoi se ai ja dinte emrin dhe e dinte se nga vinte, pra e dinte dhe prindrit e tij. Ktu Zoti Krisht tregon gjithë urtësinë, gjithë diturinë e tij, se është jo thjesht njëri, por është perëndi njëri, dhe kjo bëi që Simoni të fitoi më shumë besim në personin e Zotit Krisht. Dhe aq më tepër i thot, që ti do quhesh Kefa, për treguar se Simoni ishte një person me një karakter të lëkundur, të vrullshëm. Por ai në fund me hirin e Perëndis, sidomos mbas ardhjes së Shpirtit të Shenjtë, do të bëj siguri, prandaj dhe Zoti ia vuri emrin Kefa, që do thot Pjetër dhe Shkëmb, pra do bëhet i fort në besim. Dhe vim në vargun 43. Të nesërmen Jesui vendosi të shkojë në Galile. Ai takoi Filipin dhe tha: "Më ndiq." Filipi ishte nga Betsaida, nga qyteti i Andres dhe i Pjetrit. Pra Zoti Jezu Krisht vendosi të shkojë në Galile, Galilea quhej Galilea e kombeve, sepse aty ishin edhe popull i përzier ndërmjet judeve dhe kombeve, dhe Zoti për këtë kishte ardhur që nga dy popuj të bënte një popull, duke bashkuar me veten e tij, në trupin e tij, dhe ai takoi Filipin. Zoti tha Filipit thjesht më ndiq. Patjetër që këto fjalë të shkurta janë fjalë të mëdha, sepse i tha vet Zoti Jezu Krisht, por ishin fjalë të një privilegji të madh për çdo njeri që mund të jetojë mbi këtë dhe, sepse ai njeri do shkonte mbas Zotit Krisht dhe do t'i jepej ky privilegj që të bëj apostull i tij. Dhe Filipi ishte nga Betsaida, Betsaida ishte një qytet në breg të liqenit të Galiles ose deti Galiles, dhe profesioni i këtyre nxënësve të parë ishte peshkimi ose ishin peshkatar. Dhe vargu 45 thot, Filipi gjeti Natanaelin dhe i tha: "E gjetëm atë për të cilën kanë shkuar Mojsiu në ligj dhe profet, Jesuin nga Nazareti, të birin e Josifit." Filipi, mbasi u thirr nga Zoti Krisht dhe u mbush me gëzim për këtë nder të madh, ai nuk mund ta mbante
për vetë gëzimin, ashtu si nuk e mbajti dhe Andrea, që ja tha vllai të vet Simonit, kështu ai ja vajti dhe ja tha shoku të vet Natanaelit. Pra, përsëri marrim një tjetër mësim, që neve besim në Zotin Jezu Krisht nuk duhet ta mbaj për vete, duhet ta përapim te njerëzit tan më të afërt ose të familjes ose të shoqërisë. Dhe mesazhi që tha Filipi ishte një mesazh i thjeshtë i shkurtër, por mund themi se nuk ishte një mesazh korrekt, sepse Zoti Jezu Krisht nuk ishte biri i Josifit, por dim që Josifi thjesht ishte kujdestar. Por pavarësisht se ky nuk ishte një mesazh i tërë i korrekt, ishte i mjaftueshëm për ta ftuar Natanaelin. Prandaj neve nuk duhet presim patjetër që të marrim një njohuri të plot të besimin në Zotin Krisht, por atë çfarë dim, neve duhet t'jau dëshmojnë të tjerëve. Dhe Zoti e pranon këtë besim dhe këtë dëshmi, që është i mangët, dhe ai gradualisht do punoj me ne në përmjet mësimit të kishës, në përmjet mësimit të katekizmit, që ne duhet t'a vazhdojmë, jo vetëm në ato ditët e para, ku besojmë në Zotin Krisht, por gjatë gjithë kohës, dhe kështu ne e plotësojmë dhe e përsosim besimin tonë. Natanaeli e pyeti, a mund të dalë ndonjë gjë e mirë nga Nazareti? Natanaeli ishte një njëri i ditur, pra ai kishte lexuar shkrimin dhe e dinte nga shkrimi që Mesia ose Krishti nuk do vinte nga Nazareti, po do vinte nga Betlehemi i Judes. Prandaj ai kishte një konflikt me dëshmin e Filipit. Por çfarë përgjigje Filipi? E jashi u përgjigj Filipi. Prandaj edhe neve, ashtu si Filipi, kur nuk kemi argumenta për ta pohuar besimin ton, duhet që njerëzit t'i drejtojmë te kisha, eja dhe shi. Dhe patjetër brenda atmosferës së kishës, brenda mësimit të saj të plot dhe të vërtet, njerëzit do mësojnë vërtet se kush është Zoti Jezu Krisht, me origjinën e tij qellore dhe origjinën e tij njerëzore. Dhe vargu 47 thot: Jesu i pa Natanaelin që po shkonte drejt tij dhe tha për të: Ja një izraelit i vërtet, i cili nuk ka mashtrim. Dhe kur Natanaeli po drejtoi para Zotit Krisht, përsëri Zoti Krisht jep një dëshmi për atë, para se ata të takoheshin, duke thënë se ai ishte një izraelit i vërtet, i cili nuk ka mashtrim. Që do thotë ishte e kundërta e Jakobit, i cili e përdori mashtrim në jetën e vet për të marrë të drejtën e paralindjes. Por Natanaeli ishte ndryshe nga Jakobi, pra ishte një njeri pa mashtrim. Natanaeli e pyeti nga mënje, Jesu ju përgjigj, të pash kur ishe nën fik, për para se të thëriste Filipi. Pra, Zoti Krisht përsëri i tregon një nga atributet e tij hyjnore, që është i kudondollur, që i shikon të gjitha, ashtu si që pa dhe Natanaeli, ku ishte poshtë fikut, pra, është e pamundur që të shikohet poshtë një peme, por Zoti e pa, dhe kjo është një dëshmi për Natanaelin se a ishte vërtet Mesia i shumë pritur. Natanaeli tha, mësues, ti e biri Perëndis, ti e mbreti Izraelit. Pra, mjaftuan vetëm këto dëshmi që tha Filipi për Zotin Krisht, por edhe dëshmi që tha Zoti Krisht për Natanaelin që e pa poshtëfikut, që Natanaeli të besonte në Zotin Jesu Krisht. Por në vargjit 50 na thuhet, Jesu i tha, ti beson vetëm sepse të thash se të pash nën fik, do shohësh gjëra edhe më të mëdha. Pastaj Jesu i tha, me të vërtet po them, do të shihni qiellin e hapur dhe angjëjt e Perëndis duke u ngjitur dhe duke zbritur mbi birin e njeriut. Pra Zoti Krisht i thot, ti beson vetëm sepse të thash se të pash nën fik, por një njeri që beson, si besoi Natanaeli, do të jepen dëshmi akoma më të mëdha nga vetë Zoti që ai ta forcoi besimin. Besimi i Natanaelit do të përforcohet dhe me dëshmi të tjera që do të jepte vetë Zoti Jezu Krisht, dhe një nga këto dëshmi do ishte edhe ajo që pa edhe Jakobi, pa një shkallë ku Perëndia e qëndronte në kryet e saj dhe ëngjët hypnin dhe zbrisnin nga kjo shkallë dhe ajo i freksuar tha, kjo këtu është shtëpia e Perëndis. Dhe vërtet, Zoti Jezu Krisht i tregon në përmjet kësaj se a ishte Mesia i cili kryon lidhjen e vërtet midis qellit dhe tokës, midis Perëndis dhe njeriu, sepse ai është edhe bir Perëndie, edhe bir njeriu.
dëgjuat komentin e Ungjillit.